Qartë. Zoti Shkodra, para se ta ndërpresim edhe lidhjen me ju, një koment lidhje me fatin e dialogut, si e shikoni, do më dhënë? A do të kemi një procesim të shpejt të gjës, apo kjo do të shtyhet me kriza dhe mini kriza që shpiken vazhdimisht për të shkuar pasaj deri pas zgjedhjeve në Kosovë? Pikës pare du të ndalem, kthehem të deklarata e shkëmbimi deklarata me zonjës Gërvala dhe ambasadorit Havenjer. Zotë ambasador e tha qartë, tha kem 5500 trupa të Atlantikit këto. Por, potencoj të faktori Amerikan është prezent. Dhe jo gjitha trupat e NATO-s kanë qenë korekt në raport me shtetësinë e Kosovës gjatë 25 viteve të fundit. Janë vra në Kosovë në prezencë të këforit francezë në pjesën veriore të vendit ma shumë se 120 vetë për mrenda një jave. Dhe është përgull populata civile shqiptare nga ja pjesë dhe është bani së pastrimit një në prezencë të trupave të NATO-s. Gjithsesi se Kosova dhe shqiptarët besojnë në Aleancën me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe është vetëm zgjidhje, nuk kemë alternativë të dytë. I gjithë leadershipi shqiptar, andaj edhe këndej kufirit, është do të thotë pro-perëndimor dhe pro-amerikan. Por, unë nuk pres që të ketë një marrëveshje gjithë përfshirëse e cila do të implementohet me Serbin përderisa forcat nacionaliste serbe besojnë në elaboratat e akademisë të pensave, ku ka elaborate për shfaros poplën shqiptar, e mas pakti që mund të bajnë është për të nda Kosovën në dy pjesë. Akoma ta e referohen me tërë me Kosovën dhe me Metohija. Aleksandr Vučić gjdo dytë në fjali të saj të ti thëtë, nuk do të njojë mas njëherë Kosovën, si mund të arri marveshe me këtë njëri. Cila do të eshte solucioni, qka do të duhet bëndë, të gjithë pëtojnë që Kosovën du të bëjë hapa, për cilë qenë hapa që du të bëjë Kosovën. Ata i kanë kërkesat e qarta, i kanë kërkesat ose të federalizojnë Kosovën, nga përmjet atia ose me kompetenca ekzekutive, ju e dini që një status i tilë Kosovës nuk i kanë venën, përshka këse bëhat një kancerin brenshë, e shef një dodik vazhdimisht kërstën busën atje me destabilizim dhe me shkëputje, pavarësisht që faktori Amerikanë është taj që ka bëhat dhe të marveshën e Dejtonit, vetë Chris Hill, ambasadori Amerikanë që tani në Beograd, ka qenë njërin dërhartus të asaj marveshje, dhe s'po arrin që të stabilizohet edhe 30 vite pas asaj marveshje. Qka do të apretin e të ardhme nëse do të shkoni me një asociacion me kompetenca ekzekutive? Aja është ëndra serbe që të destabilizoj Kosovën nga brenda dhe të krijoj do të thotë mini shtete ka ka manastiret e tyre. është elaborati Dobrica Cosicit dhe për ata që kanë ledzu vebrat e ti e gjenë, do me thonë, njërë eksplicite ashtu si që ata pretendojnë tani të realizojnë ato dhe i kanë kërkesat që do më të vitit e që negocuot. Nëse Zoti Kurtis pas ka aftësi negociatore, pse nuk e zgjedhën problemin ata që ishin maherët, ma dje kishin në kredencialet e luftës, po të ishte nevojshme për të bo eventualisht ndë një lëshim me qëllim të arritjës e një marveshje, pse nuk e bënë dhe 10 vjetë negociata ata. Dhe duhet ndalim të kolegu, e vërtetër që këthy ishë presidenti Kosovës në Bioqan, për edhe është një padrejtësi e modhe që është bërë Kosovës, ma dhja dhe vetë gjukata e cila sot përmbon lidert e ushtrisë juntarë të Kosovës mënyrë të padrejt e që kriminelësër shtetitën lërshë ma dhja ko paskodhe në teritorin e Kosovës. Mendej që Kosova nuk duhet të lëshejpe me qëllëm të rehabilitimin të Serbis, për shkak se Bashkia Ndërkombëtare e ka bombardu në vitin 99. Ne s'kem asë gjo për t'i dhanë ma shumë, mendej që është kohë që Serbia ta lje Kosovën në një realitet e cilë tashmë është projekti pak thyshëm.